Për sa i përket të tretës, ku jemi ne me kërkesën e deputetit Çollaku për verifikimin e gjithë deputetëve për të gjitha legjislaturat, ne konstatuam që janë rreth 1300 subjekte. 1300 subjekte me të drejtën është një numër i madh. Ne në vit kemi bërë 300 verifikime figurash. Çdo figurë është kollaj kur zgjen gjë, po kur gjen gjë, pastaj është një përgjegjësi shumë e madhe. Mund të them që për një rast kemi hapur 29.000 faqe. Që të jemi të sigurt që ta kopsisim, sepse bëhet fjalë për karriera të rëndësishme, nuk bëhet fjalë për gjëra të thjeshta. Kështu që kemi kontaktuar zotin Çollaku, jemi vënë në dieni, i kemi vënë dieni edhe të përgjegjësive që lindë si me të drejtën e qytetarëve për këtë marrëveshje që do lidhim, që do ta bëjmë, do ta lidhim. Na ka rënë dakord që duhet prioritizuar që mos e lëm numrin shumë të lartë ta minojë procesin, se në thelb ne të gjithë jemi për transparencë. Mund ta fillojmë në mënyrë kalendarike. Negociuam, akoma presim dy gjëra nga zoti Çollaku, nga cili rend ta nisim, pra që të jemi konkret. Dhe e dyta, jemi në kërkim të generaliteteve të caktuara, sepse shpesher na ka rezultuar që, siç e dim, një person mund të ketë njëtin emër një person tjetër, kështu që duke parë thjesht emrat, nuk na mjaftojnë të dhënat, dhe zoti Çollaku dakordsua që përmes administratës së kuvendit na i mundsoi jo vetëm emrat, po edhe disa generalitete që mund kryqëzojmë të dhënat dhe të fillojmë nga puna. Natyrisht, me miratimin e strukturës, unë nuk e di kur do bëhet e mundur buxheti. Shpresojmë buxhet suplementar në shtator, do punojmë në kushtet sforcuara, po do mirë kuptojmë që do marri kohën e nevojshme, më mirë të jemi të saktë se sa jo për shkak të saktësisë, por duhet ditur që secili ne çdo vit përballemi me procese gjyqësore, do ishte e udhës që kemi të saktë edhe të ruajmë drejtat e njerëzve, secili ka të drejta, jemi demokraci, që do mundohemi të jemi sa më korrekt. Por përgjigja është që po, jemi në kontakt me zotin Çollaku, presim të dhënat generalitetet dhe një lloj rendi se si mund të jetë kronologjike dhe ram dakord. Përveç kësaj, kemi dhënë akses të plot zotit Çollaku tek dokumentat e Komisionit Bezhani dhe Mezini, që për vitet që janë të hershme, që është fillimi i tranzicionit, janë aty, po gjithsesi është vështirë të lexohen. Kemi krijuar një grup pune prej 4 vetash në zyrë, i cili po bën një raport për mbledhës që në dhjetor ka nisur nga puna, po bën një raport për mbledhës për komisionet e mëparshme. Mendojmë që edhe ky në fund marsit konkludohet, do keni të dhëna të rëndësishme, statistika, karakterit se si është punuar,